për gjithë këtë proces edhe në vesh antinatën e sotme. Tani, këtu kemi të bajme një vendim të qeverisë Kosovës dhe këtë vendim mund të analizohet nga dy këndvështërime, njëri është taj këndvështërimi politik se qëfar ka ndodhur, a ka bërë mirë kërëministri Kurti që ka marrë një vendim të tilë, apo është dashur të mërë të ndonjërin nga dy vendimet e, e tjera që i ka pasë në dispozicion të bethonë a ka bërë mirë që ka bërë një, një vendim të këtil të shkallëzuar me dinamika, le të thejme ashtu, uh, apo është dashër të vendosë uh, për shtyrin, ose vendimit tjetër për për, për shtyrin e afatit. Dhe, këndëvështrimi tjetër është këndëvështrimi uh, i siguris tashma, që lidhe drejt për drejt me këtë vendimin e shkallëzuar, dhe me këtë mendoj që uh, së për këto 21 ditë uh, i është dhënë edhe një shansi mirë uh, mos eskalimit të situatës. Mendoj që uh, askush nuk ka, asë serbet të Kosovës do nuk kanë ndë një arsye për ta përshkallzuar situatën, për të kryuar tensione apo të lashe në veri, pasi që qeveria Kosovës mërënda këtyre 21 ditve ka vendosur që uh, këtyre qytetarve që mbajnë uh, targa të strukturave paralele, uh, këtu jap nga një qërtim, i cili do tjetë qërtim formal, sepse uh, menoj që me gjitha të në kajtë këtë është mirë që u jepet edhe me letër qërtimi, sepse letra është uh, diska tjetër nuk, nuk janë vetëm uh, qërtime gojore të policisë e thash me qëllim targa të strukturave ilegale, këtu po sënohë që të targa të vjetra nuk bëhet fjalë për targa të vjetra, bëhet fjalë për targa të cilat në vazhdimësi prodohen në Sërbi dhe ullë shohen si registrime janë të paliqme, janë të paliqme sigurisht se, sepse prodohen në Serbi bashkë me dokumentet e identifikimit për Serbët e Kosovës dhe dhe që nuk se... janë nuk janë dokumentet që, që të dy shtetsi policisë apo diçka tjetër, por janë dokumentet të strukturave të paralele, që në një farë mënyrë janë sfidim i shtetit Kosovës. Dhe një, një argument, një, një element që e dëshmon që bëhet fjalë për targa jo të vjetra të para luftës, sepse do të mund të kishtë pasur edhe të tila, është fakti që në këto, në këto targa janë shenjat identifikuset të Serbis dhe sëpaku paku njëra nga këto targa kanë dryshuar nga koha e para luftës, ajo që ka qenë dëjë, Gjakovica, tash është D-A apo D-ja, G-ja uh, me, me një shenjë diakritike atje. Dhe me thonë, uh, është janë targa të reja, targa të strukturave paralele, dhe në këtë kuptim sigurisht që janë të paliqme. Kjo të regon që uh, vendimi eventual, qëndrimi i, i Kriministit Kosovë, Zotik Urti, ka qenë qëndrim i drejt dhe i litëshëm, qëndrimi filestar, që të mos shtyjet afati, që këto targa duhet të ndërrohen e tjera tjera. Por në interes të ruajtjes të ruajtjes siguris, të mos e skalimit të situatës, ka ndërmar një veprim tjetër, i cili prapë se prapë do të ta diskutojmë të apo nuk me ndoj që, që e, e ka kryrë punën e, e sila pritej nga zoti kurti. Do me thonë, unë këtë vendim nuk e shosë i vendimin më të mirë të mundë shumë në planin politikë. Në planin e sigurisë, është dhe në një shansës i si caktuar. Në fakt, nëse